Babai i shoqes ma lypi, unë pranova me kryat punë. Mbështek Naime, Zana erdhi në apartamentin tim një mbrëmje të shtune me një ngarkesë të dukshme mbi shpatulla, jo fizike, por emocionale. Drita e zbete derdhur nga abazhuri në dhomën e ndenjës dukej sikur akoma nuk ishte mjaftueshme për të shpërndar errësirën që sillte me vete. Duhet të flas për diçka, tha ajo, duke ulur në skajin e divanit, duke i kthyer me nervozizëm unazën në gisht. Është për baban. Baba i Zanës, zoti Agim, ishte një figurë mbërslënëse në jetën time, një arkitekt i pensionuar në të 70-tat e tij, me sytë mpret, që gjithmonë dukeshin të matnin botën me një saktësi të papërshkrueshme. Unë, një profesor i ri letërsie, me pantallona të palidhura dhe libra të shpërndara kudo, ndoshta ishte alternativi më i pabesueshëm për bien e tij të vetme, intelektualen e ndritur. A është në rregull? Pyeta, e ulur pranë saj. Ajo mori një frym thellë. Po dhe jo. Ka një dëshirë, një kërkesë për ty. Heshtja e saj u mbush me tension. Ai dëshiron të shkruajë një libër, një memuar dhe do që ti ta nënshkruash. E shikova atë duke mos kuptuar. Të nënshkruaj? Pse unë? Ai ka një jetë kaq të pasur, kaq të plot, sepse e ndërpreu ajo, duke kapur duart e mia. Ai nuk e dëshiron thjesht një shkrimtar. Ai do dikë që e njeh më shumë, dikë që do ta shikojë jo vetëm para arritjes së profesionale ose luftimet politike, por zemrën, pjesët njerëzore. Dhe ai mendon se ti mund ta bësh këtë. Unë ngrita, duke u përpjekur të përveçsoje këtë. Zoti Agim, një njeri i cili për vite të tëra më kishte trajtuar me një respekt të ftohtë por të largët, ishte duke më kërkuar të depërtoja në kujtimin e tij, të prekja rrënjët e tij më intime. Ajo që do të thotë, vazhdoi Zana me zë të ulët, është se do të duhet të kalosh muaj me të, orë të tëra, duke biseduar, duke e pyetur për gjëra që ndoshta nuk i ka treguar askujt, duke e detyruar të kthehet në vende të dhimbshme dhe duke i dhënë fjalën tonit vetes si ti të vjetër. Duke parë shqetësimin në sytë e saj, kuptova se ajo nuk ishte e sigurt nëse duhej të më çonte në këtë udhtim, por nuk ishte asgjë për të menduar. Do ta bëj, thash. Takimi i parë ishte në shtëpinë e tij, në periferi, një strukturë moderne, druri dhe xhami që ai vet e kishte projektuar. Zona e studionit ishte një kaos i organizuar, vizatime të vjetra të përkulura në skicat e fluturuara, modele të vjetra të vogla të ndërtesave të papërfunduara dhe libra të grumbulluara deri në tavan. Pra, filloi ai, ulur në një karrige të lartë prapa tavolinës së tij të gjerë, dukej si një kryetar gjykate. Zana thotë se pranove. Pranova, ripërsërita, por më duhet të kuptoj pse unë. Me respekt, zotëri, ne nuk jemi as të afërt as. Pikrisht për këtë, tha ai duke mbyllur syt për një moment, ti je i huaj, ti nuk e paragjykime, ti nuk je lidhur emocionalisht me historitë e mia, dhe ti je i dashur me bijën time. Kjo do të thotë se do të jesh i sinqert, do të më thuash nëse diçka që them është e gabuar, ose nëse po përpiqem të paraqitem më mirë se sa jam. Kështu filluam. Takimet tona filluan të jepen si orët e mësimit. Çdo të martët e enjte, nga ora 3 deri në 6 pasdite, fillimisht fokusoheshim te faktet, lindja në Shkodër, lufta, studimet në Moskë, karriera e tij për një kohë kur projektimi arkitekturor ishte gjithashtu një akt politik. Unë shkruaja me shpejtësi në laptopin tim, duke regjistruar datat, emrat, ngjarjet, por pas 2 javësh ai ndaloi. Kjo nuk po funksionon. Pse, pyeta? Sepse po të jap informacion, jo tregim. Çdo ndërtesë ka një shpirt, çdo projekt kishte një zemër që rre prapa. Në Naime, ajo ishte zemra e shtëpisë së parë që projektova, prandaj ka 2 dritare të mëdha që duken si sytë e saj, duke e kërkuar rrugën për të parë se apo kthehem. Ky ishte Chelsea, kështu kalova nga regjistrimi i ngjarjeve në kërkim të shpirtrave, dhe për ta bërë këtë më duhej të bëja pyetje të ndryshme. Çfarë ndjeni kur shikoni shtëpinë tuaj të parë, të projektuar tani? Kujtoni vajzën e parë që patët të dashur? Si duket ajo dëshirë në kthesat e ndërtesave të atyre viteve? Çfarë e friksonte më shumë në kohën
e diktaturës, jo si arkitekt, por si baba, si burr. Çdo pyetje e tillë çonte në një heshtje të gjatë. Ndonjëherë ai kthej dritaresh dhe shikonte jashtë për minuta të tëra. Unë mësoja të respektoja ato heshtje. Ato ishin pjesë e tregimit. Një pasdite ai më tregoi për vdekjen e gruas së tij, nënës së Zanës. Nuk ishte një tregim rreth sëmundjes apo humbjes, ishte për dritën në dhomën e spitalit. Drita e atij korridori, tha ai me zë që mezi i dëgjohej, ishte e ftohtë, e verdhë, jo njerëzore. Pasi ajo vdiq, kur nuk përdora ato lloj drite në asnjë projekt. Çdo ambjekt që kam krijuar qysh atëherë ka dritë të butë, të ngrohtë, dritë që të ftuan brenda, jo që të përzën. Në ato moment, Zoti Agim pushoi së qeni subjekti im i studimit dhe u bëj një njeri, dhe unë pushova së qeni vetëm shkrues dhe e bëj dëgjues. Javët u bën muaj, përveç takimeve tona të rregullta, filluam të bisedonim telefonikisht. Ndonjëherë, në mes të natës ai më thërriste për të më treguar një kujtim që sapo i kishte shfaqur në ëndër. Marrëdhënia ime dhe Zana ndryshoi. Ajo nuk ishte më lidhja jone e përbashkët. Tani unë kisha një lidhje të drejtë me atë që ajo kishte dashur gjithë jetën e saj. Kur flisnin për të, nuk flisnin më për një figurë autoritare, por për një njeri me plagë dhe ëndra, njeriu që më tregonte historitë e fshehura të tij. Procesi ishte shpenzues emocionalisht. Ndonjëherë, pas një takimi, kur ai kishte kujtuar humbjet e luftës së Kosovës ose miq që kishte humbur në burg, unë kthehesha në shtëpi i raskapitur, duke mos pasur asgjë për t'i dhënë Zanës. Kjo ndikoi në marrëdhënien tonë në mënyrën që nuk e prisnim, por në vend që të na ndante, na bëri më të fortë. Ajo mësoi të më jap hapësirë për të përpunuar dhe unë mësova t'i ktheja atij kujdesin që ajo më dha. Një ditë, 6 muaj pas fillimit të projektit, Zoti Agim më solli në një nga ndërtesat e para që kishte projektuar, një bibliotekë e vjetër, e cila tani ishte pothuajse zbrazët. Këtu, tha ai, duke treguar një cep të qetë pranë dritares, kam ardhur për 2 vjet pasi vdiq gruaja. Çdo ditë lexoja një libër të ri, vepra të Platonit, nuk e kuptoja asgjë. Thjesht kisha nevojë për një vend ku askush nuk do të më pyeste nëse isha në rregull. Ai ul në një nga kariget e vjetra prej druri, dëshiroi të përfshij këtë libër, jo për të treguar botës se sa isha i dëshpëruar, por për të treguar se ndonjëherë arkitektura më e mirë që mund të projektosh është një streh për shpirtin tënd të brisht. Dhe kjo bibliotekë, pavarësisht se u projektua për mira njerëz, për mua u bë vetëm ajo një streh. Atë ditë kuptova se çfarë po bëja vërtet. Nuk po shkruaja një memuar, por ndërtoja një shtëpi me fjalë. Një shtëpi ku njeriu brenda monumentit mund të strehojë me të gjitha plagët dhe dobësitë e tij. Libri u përfundua 9 muaj më pas. Titulli: Thelbi i paçmuar. Jetë në mes të linjave. Kur ja dhash kopjen e parë të printuar Zotit Agim, e mbajti në duar për një kohë të gjatë, duke kaluar gishtat mbi titullin. Ti nuk e ke thjesht shkruar, ai më në fund ti e ke ndërtuar. Në festën e publikimit të mbajtur në të njëjtën bibliotekë, ai bëri një të folur të shkurtër. Këtë libër nuk e ka shkruar unë, e ka shkruar një i ri që mësoi të dëgjojë jo vetëm fjalat, por edhe heshtjen time midis tyre. E në atë proces, ai nuk u bë vetëm bashkëshorti i bijës sime, ai u bë djali im. Kur e përqafova, ndjeva se kjo ishte dhurata e vërtetë e këtij procesi, jo libri i printuar, por marrëdhënia që ishte ndërtuar fjalë për fjalë, kujtim për kujtim, nga 2 njerëz që filluan si të huaj dhe përfunduan si familje. Dhe kuptova atëherë, ndonjëherë dhurata më e madhe që mund të ofrojmë dikujt nuk është aftësia jon, por gatishmëria jon për të hyrë në errësirën e tyre e duke përdorur fjalët tona si drita të ndihmojnë ata të gjejnë rrugën përtej saj.